María, María. ¿Quién diría que me enamoraría aquel día, aquel día? Jemi Big Music Show si gjitha tjetër të kësajave, ku do të garojmë bashkëmirë në madh prej 5000 eurove. Normalisht që kjo garë nuk do të kishte efekt nëse nuk do të ishin dy ekipet të cilat garojnë për kaqmim. Javën e kaluar patëm ekip fitues vezulluesit. Edhe këtë javë këta rikthehen përsëri në studio për të garuar ndaj një ekipi tjetër. Fillimisht t'i ftoj fituesit të javës së kaluar për t'i prezantuar më pas me kundërshtarët e tyre. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Okej, unë do të më ditë çka ka për javën e kaluar këtë javë tre, po folim me ty për pjesën e grupit të juaj. A ka ndonjë risi në fakt? Ka një risi, me qenë se më të herën e kaluar me Kaltrinën. Po. Kësaj herë për me ngushëllu, e kemi kthy, e kemi rikthy në grup. Grupin e, okay, do të jetë natë pasmeshën e juaja ka më kon më vonë në një prek tjetër. Nuk po zbulojna më shumë. Për më tepër po e lojmë kur të fillojmë me i prezantu. Okej, okej. Se shefitën e kemi të rrezikshme, Adrianën, nuk na lejon. Aha, Adriana është. Kush në nga ofër e dinë që nuk është bash. Bash, që i lja kështu sa dhe më shku zhag. Okej, atëherë, good luck. Thanks. Arhan, më mërëma dhe mirë se erda. Mirë mërëma dhe zullim. Si edhe se kalion. Mirë prapë komplimenta dhe për sezonin e dytë. Uroj që i të ke shumë sezonën. U vazhdojmë të mbështetë në atë originalitetin që e ke. Edhe o shumë në rëndësi që në televizionet tona me pas prezentues të cilët janë të përshtatëshëm, publiku me i dash, o shumë në rëndësi me i dash, edhe vazhdojmë ishë bëjë thirje në këtë ras me ty, sepse ne kemi pak një rivalitet vogën, po më duket, po unë jom shumë i thari madhe gjuhës të bukur Shqipe. Që që ne do të kemi do të kemi pak telashe në këtë drejtim, për ndryshe... Mirë me këto, gjatë rrugës në përmëjtë, po këta kena veç shko ku i kolegalitet, që me thonë, kështu ma lërë shumë klan, që kena me vitet tona që një me Orhanin, edhe në ka me kështu, por nuk ka të kur gjithë keqen këtë famisë. Po, për ndryshe nëse po më pytë për javën, lajme Amelika, Britania, Amelika... Jo, po du me dvetë ishka tjetër, po du me dvetë për familjen, për bashkëshortën, për djallën. Jemi shumë mirë, jemi rahat, shqyrë zotit, kemi harmonie, dojmë shumë një tjetërin. Qaj është me rëndësish? Tani bëm 5 vjeqë, e rrisi me shumë dashuri. Urrit edhe e do bu me hinë shkollë? Në fakt, jo, kam i bo 5 vjeqë. Kam i bo 5 vjeqë. Kam i bo, dhe më thonë alo se ka bo 5 vjeqë. Jo, nuk ka vjeqë, në vitin arshëm. Sa shpejt. Dhe po me, da më thonë, jemi në një situatë shumë fështirë, për shak sistemit edukimit i cili është në nivel të përdopt edhe e kemi, ne si familje kemi këtë presion. Ku, të kush, si kemi me meja bo. Që që nga vezulluat të njësë është këtë problem shumë serios. Po besoj që kemi e gjithë matë mirë në mundshme. Jo që nga i sen, po nuk gudzona jo rëhani vogër me dojnë jashtë të teje se për ndryshme kja meti kërset. Da, fix. Atere Krise kja metin, hajte se jemi në zorë. Ma letë qëto, nuk më lemi që... Se nga ta prejnë... Përveç ekipit të vezulluesve, vezullimat, vezulluesit, qysh do që Erhani përshe të kjartë për me ashtë qiptu emrin, është ekipi kundërshtarit të në e cili është në anën time të majtë dhe mund t'ju them lirë shumë mirëma dhe mirë se ardhë. Para se me startu një besit, të shkur një me kësha pas shef e dit, a keni menu në i emër që shkëshin me shqiptu grupin e një? E kemi vendos një emër që besojna për shtatët shumë, emri është Shmekerat, edhe po vrehem, kështu që... Edhe kësë në gjerim për i stokë. Okej, e këzofshi emri një shodh dhe pitani. Festa vëdu me njës për ti edhe me pjesën e televizionit, ta shkyqen tonë në televizion, kështu full time, për thamë.
Qysh po hecë dhe qysh po menaxhë? Faktikisht nuk ka qenë bash full time, fillimi ka qenë pak ma gradualisht kom shku, po që shumë shpejt keni me mpa bash full time. Okay. Fillimi ka qenë shumë i mirë për mu edhe jom knaqë të për shumë. Kom qenë pjesë e emisionit verës, po ka qenë një eksperiencë shumë shumë e mirë që s'ka me haru, e ta shpritën sa ndë e halja ma të mdoja. Qka tash? Të shohim në vazhdim, po shumë shumë shpejt. Diçka shumë e kërkume, po s'po duhme, nuk po duhme të regu shumë. Më s'ty shopis. Të shohim. Oke, okay, atër të shohim, pra se ku po më kërkëthet, pesta prapë në ekran. Shpendi për ty, emisiona ne, emision këne, emisiona ne, emision këne. Qësh jetë që tash edhe qa je, sa je stabil me këtë punë që jetë e bo? Të regova dhe te, tash jëmë programët me nxezhit. Pak s'fit mu gjuheret, po e rëndësishme që publikut pi pelqej. Njështë nuk po pritojnë më ardhë, s'po pritojnë mu që bashkë me mu. Që kjo ka rëndësi. Që kjo ka rëndësi, rahat jem me punën. Rahat jem shumë. Qa, qa jo është me rëndësi, Aneta? S'po di që me do. Qka? Më gëni në zonë gaqë. Kom zonë gaqë, më rëndë sa po po. Unë veç jam në ta shqipova. Kur që unë këtash? Ta shqipë një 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 Më kanë thirë në emision kështë të vësh hajt. Edhe mira kanë bo. Me zbukuru, se pa mu së kesh mujt, do me thonë. Po të mu së kesh në milion, pa eftu edhe këto, se gjithë qysh ja vlenë. Shumë mira kanë bo. Së qysh funksionon pjesa e blogera, se si do mos kur nëse nuk funksionon mrena venëve shqipur, se po funksionon i jashtë. Po, shumë mirë, shumë nice, edhe festa ku në të njëtë në punë. Për festën e di, po këta shumë në festën e kom në cicit prezentusës, nuk e kom blogerës. Shumë nice, shumë mirë që një vjetë kështu mirë na full me ta. Është punë e latshme, ama ka përfitime shumë. Ja vlenë shumë. Definitivisht. Pse jo. Pa diskutim. Atër veshjone. Qashtë. Shmekerat kunder vezulluesve. Normalisht që kjo nuk është kunder nëse nuk është edhe kategorit e emisioneve si që është kategoria parë Music Play. Besoj që dini paka shumë se që është funksionan e emisioni edhe qëfar kategori janë. Kategoria parë që të lotë Music Play, i dëgjoni 5 këngë ndryshme që mund me qenë artista vendollur, me qenë artista ndërkombëtar. Ajo që kam duhet për juve është, nuk më duhet emri këngës, më duhet veç emrat e këngëtarve. Nësë është 1, 2, 2 emra, 3 emra. Momentit që i thoni 2, në rast se janë 3 emra, 5 pikshojnë të ekipi tjetër, e kundër të ndollë dhe me ata. Për gjdo pjesë që e dini se cilja këngë është se cili këngëtar është të këndu, e prek një butonin, edhe këta e në të kalkulu me zveti që nuk ka shansë me thunë se jo, na e prekëm para juve, jo, jo para neve, që që jena të rezima të varpjese. Nëse veç jeni gati, edhe jo, edhe jo, na veç muna me startu me kategorinë e parë. Atëherë është kategoria Music Play edhe sonte në këtë kategori janë gjithashtu 5 këngë të ndryshme e dëgjojmë këngën e parë e shohim se kush është për ekipeve më i shpejt për me gjetë se cilit këngëtar i takon kjo këngë. Die Fahrt durch die Stadt, das Auto brachst du heute Tricks, auch mit meinem Verstand. Ja, sie legt mich manchmal auf und macht mich manchmal krank. Aber jeden meiner Gucci-Pullis weiß sie mit. Nix, ich weiß Französisch. Er wohnt mir nur was, ich weiß Französisch, Polsisch. Loredana. Jo. Das Spiel spielt bei der Kippe, ne? Schmeck hier, aber. Ost, Kapital, die ist weg, bra. Du meine Jünger, Kategori. Ti kam Elvana Gjata. Elvana Gjata, bro, dhe 5 pik tjera shkon për ekipin e Shmekera. Elvana Gjata, bro, dhe një nga kongët më hitësona për gjarkos ku ka prodhu muzik vitin e kalumen. Se këtë vit, Elvanave se o shumë. Shumë keq. Keq, po, nështë takë për unë në isën të madhe për diçka ma vonë. Hajde. Nuk i djetë. E kemi një këngë tjetër edhe një prej këngëtareve të mija favoritet të gjitha kohënave. Favorite, garanta ka e din. Kosa dhe familja në la tjene kë ku gjë. Pesta ke para. Aaaa!
Rosalia. Rosalia, bro! Tekken! Best in show! Hajde, Orhan, hajde! Po po, ai dite kështu. Veçë vonë. Pas një të vonë persona në kolonë. Jo more. Okej. Kolega e ka ditë. Ju tash. Është një këngë. Është një këngë frangjesht. Frangjesht. Jo, frangjesht është shqip. E të mërshme. Gati. Duhet Vesa Luma. Mu më vim përgjit për vitimtare, po më duke së po më duke së... Vesa Luma. Jo, 5 pik vazhdojnë për ekipin e Shmekerane. Grita Kuqin. Grita Kuqin. Aj, kom tonë, mos në qitë Kuqin, këtu Kuqa, Kuqin, që në të ikë hëgë. Ndjetë mi Gretës! Po ndjetë mi në pisë e koa. Po që... Rina, po da për ditë. Jo, a unë e kësë një kësë. Greta, droje në bërë. Ok, pas dikë vazhdojmë për juve. Do me tonë regullë, jena të rishto. E kemi kongën e fundit të kategorisë Music Play, cila e përmbyllë 5 pik të fundit të kësa kategoria për njonin prej ekipeve. Hajde. Oj, ku e ditë ti këto? Se kom favoritë. Pra, që veri kida, që të këtë verë, pa me stil kërit dyri u shëvera, me kalju me që nëmë së me dëgjua dhe po. A e ditë ti? E kishë më një parë, sistemi. E po. Ka që patëm me kategorin e Music Play. Ta shkua është për kategorin Music Slow. E dhe gjurë nga kongën e partë të kategorisë slow edhe shumë se... E kujtë është? Lirish ko kategorinë e para, e para masë është? Edhe lirish shumitohet. A është që parë njështë? Që kështë që pësë përëti nglo? Bak, ma shpejt! Kush? Qaj prikës u zda shpeti! Kush? Tret. A bën edhe njëherë? Jo në banë, momente që e prek, kalem shmirë. Nuk është Sean Kingston, jo. 5 pikë vazhdojnë për ekipin e... Jo. Për ekipin e... Jo. Kapuzot i verë. Dhura. E që thash besoj që e dini krejtë se cili këngëtar është. Ha, po. Five Little Monkeys. Më stuj se... Five Little Monkeys jumping on the bed. Jo, jo, jo. E të gjëna kakën e ditë të kategorisë Music Slow edhe shumë se cili për ekipeve po tërgohet maj shpejt për me gjithë edhe me përshpejtu këtë këngë për me mujtë me pasë se kush e këndanë. Këtë që janë mirë. Jo, më dha, kam plej, diqka. Ed Sheeran. Po prita dhe mos me ditë dhe prelion të sot tragedi. Ed Sheeran, bro! Që prila që në të ti! Më dojë atë karierës. 5 pik tjera vazhdojmë për ekipin e Shmekerave. Ta shëkimi kongën e tret, edhe... A keni vujt në iherë njetë? Jo, jemi mirë, nuk kemi vujt. Se po furë për tret? Se se unë i një, të ndaj dhe po thamë. Rina, ke vujt në iherë, atë ka ndohë? Vesh në pandemi, kom vujt. Se s'ke vujt me dojla? A s'ka ra me vujt që në iherë njetë për në ikona? Jo. Ushtërëm? Se ki qehrën me vujtë? Vujtë që njemi në Kosovë. Okej. Vujtë që njemi në Kosovë. Vujtë me motkeqë.
me matë të keq? Jo. Asë një herë. Do me thonë, si që përshirë, kemi musafir pandjenja. Musafir që përshirë me do. Dhe ta të këshirë ma ujnë me dit në i kong që i takon kategori së vu ajtjeve. Me nuk në më bu krejtë. E të e ditë krejtë, du gut me breke të mos e ditë. O, Glorian, nëse nësë kemi vujtë, dikush e njohem që ka vujtë, për shambull... Unë e kom vujtë. Unë e kom vujtë. Po, dhe musë vjenë marrë me pranu. Kom vujtë. Po, pa të bëllë grebile. Jo, ma bashkë ashtu si pa të bukurë. Musë ja fotë. E kemi kongën e tretë të kësaj kategorie dhe shojmë se kush cili këngëtar pra është pjesë e kësaj kongë. Dhe me të 2000 taj cilje ka ndërpre karjerën në vendin tonë, për me vazhdu në Turki e atje ka staklu pak. Kishtera për i qilë. Ani disha të dykon. Ke vujt, ke vujt. Së që s'ke vujt, për më smaluj Magdalena. Ani dhe hajde. Zullon, Florian, hajde. Hajde. Kemi kongën e tret, jo po kongën e katër të cili është trio. Që po ju ndihmoj para prakesh. Trixi. Tre personazhe këndojnë në këtë kongë. O, jo, bre, vallohi, është Aurelia Gaqe, doktor Flori, janë më në steli me Orisnaga. Hashti për juve, kërë hanë gjyre se jore. Vaj, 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 Spo për qëjtë. E ka ta qiti? Nuk di. E bindun që qaj është, ka nga vibe, po ka vëmë. Zdi asë mu ka. Hajtë se për pak s'ka lidhe, se këri marë shumë big jafer në një 5 bile këra. Ty ja për djenë zëtë? Jo. Jo pësho. Pësho. Vesë në zëtë jo. Pësho. Oke. E kemi... Jo, jo në zëtë? Jo, jo në zëtë, po disha. Disha. Është konga e fundit e kategorisë slow edhe... edhe të gjojna edhe nështa e qëllojnë. Hajde. Kjo është 4. 4. Pak, ma shpejt, pak, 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 pak. Kush është? Flori Mumajevse. Po. Ledri Bula. Jo. Ajo fa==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 ````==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 
Kina Kosova në Francë. Hajde, hajde. Dhe që dhe një amër për mene, së shme rëndësi. Ashtu kështu i 5 pik i këni hup. Jo, ku bedin ti? Klajdi po. Bruno. Bruno po. Edhe? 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 Edhe ai shoku i këtëve. Po, edhe shoku i tyre. Ai. Po cili jamën ka ai? Si me bonën e Rina Kushtrime dhe shoku i tyre. Po cili jamën? Ai. Po ta pëtina që te e shoku i tyre. Po si jamën e tuk nuk ka, ngoj me loqe. Po ta shtë në, do të me një dy që. Ja, edhe një mbyrë. Po për mi 50% edhe një mbyrë. Katër janë. Klajdi. Flori, Klajdi, Bruno, edhe? Edhe ai. Ajde, ai, po kush është ai? A gjetë nëse e dimna? Jo. Vesh mundi me ani mua dhe me marr këta pikës. E, jo. Nëse të regon, që nesër mëngjes. Ajti më shetë dhe pa ta kalzuarën. O, o, o. Ajti cili? Viki. Vani. Vini. Apo, Vini.
Ani dhe me vë, vë, hajtë. Me vë, fatëm. O do me thonë, të kalëzaj, nuk e the që është duhet, e po pretë me të dhonë pik të apet. Mi më se na e shtrembrun pak se... 5 pik vazhdojmë për ekipin e shmekerave. DJ Viki! Ja, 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 pranome. O shkua? Por më vazhdu me rubrikën e tretë, po para se më vazhdu me rubrikën e tretë, po shpresoj që regjia ka minimumi pa pikë në monitor që me ditë se ku që ndrojnë ekipët. Kime me marketing. Sa ka këtë pikë dhe. Pse Orhana, më dërzova? A jo, kushtoj me dërzova. Ta më puna mërë kjo, Orhani, u zotin arrujt. Hajde dhe shu, e këtë pikë vazhdojnë me kategorinë e totër se nuk ka këtu për çka. Kosh, çka? Po, edhe ke këtë gjithë kategori tjera mundemi me ditë. Shpajt, endrojnë a rezultatin. Hajde, që ato po shpresojnë. Shpajt, na me doshta, me doshta. Çka, pre jo? Ta shë pojna. Okej. Osh kategoria fotografive. Më rapan monitor, shfaqen disa fotografit të personajë publik, vendor, ndërkomtar, bende, çka do që janë. Shfaqen format puzzle. Pak a shumë me mujtë me gjithë se kush është në bazë fotografisë, cili personaj i takon ajo fotografi. E, ju e dini, si ju ka para herë në kaliume me fitu bashkë këtë kategori. E njëta fotografi është? Jo, të njëta fotografi nuk jënë, jënë krejt personajë treja dhe jënë shumë të dashë për publikun si vendor, një ashtu dhe për publikun ndërkomtar. E shumë fotografi në parë dhe shumë se kujt i takon cila këngëtare ose këngëtare është në këtë kategori. A të me prekale o të? Po. Na, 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 na. Se blanjë pas ka plakt. Bionde ko ka. Mashkull. Jo, së është mashkull. Obviously nuk është mashkull. O, zëtë që të buzë të njetër i ka pas. Kur si mushi? Oh, no. Hajde. Aktor është. Shtë sytë. Hajde. Edhe diçka. Tën, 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 tën. Tërë. Fes në është me ditë, bre. Hajde. Hajde. Najsy. O, që ka vërë me jo. Gili. Jo, jo. Jo, nuk është Gili. Gjeria. Nuk është. Vlerjani. Jo, Vlerjani nuk i ka fjok të gata. Kush? Po, presë është ta dhe. Kush? Aguilera. Po, ta shut të... E kam prek. Kush o? Aji e tha. Po, emri po mbi mu. Ti po mbi me tonë. Po, aji e tha. Se të majtë e nëmë, po i putë të shqipja futësi me vikën, a qka? Kush o? Aje tha, pa i merë pikt. Saba, kusho? Hajde, lera ato, qka, hajde, sa ka. Kalzova, pëse së një. Tu e, tu e dhe njerës, të s'ku të mi marë pikët dhe. Pra, kushtrim, sadik. Sadik. Bada, nuk e pata në që në në gjitha. Këna ato një shpi. Këni qenë një shpi edhe ti kushtrim a prezentu s'po. Jo kushtrim sadiku, po kushtrim rëshita e titi. Êshtë Kristina Aguilera, pra dhe 5 pikët e kategorisë, se fotografive shkojnë për ekipën e të zëlluesve. Në Good job, the team, huh? You ain't dirty. Kristina Aguilera, pra një ndër këngëtorët. Ishte, ishte, po së është tani, hajde. Edhe është, valla, sezoni ja. Sonë është i pazanë, cushëm. Jo, po, thani, hajde, tash, mos prej pandemisë ishë prano, mjë keqë. Prano, prano. E tash e kemi një këngëtorë që është gjenerat me Orhanin. Ah. Oh! Po se, mos të rego për publikën për vitet e mija. Ha, ti e gjenerat e vjetër. Alo, Bardëzja, përshë? Po, unë e fi Bardëzja, unë. Se besojnë. Është para bile, para pak jave, është po... Qka? Pasuria e ti apë normale. Elvis i bre. Pret! Elvis Presley. Elvis Presley, bra. Pes pikë shumë për shmekerat, për shpartës. Yes. Elvis Presley. Para disa... Do më thonë, bash sa kjallën e kallume, është një prej këngëtarëve si vdekun që ka fitu ka pasu një halamas shumë të peket yjeve të Hollywoodit. A keni ku në erë? Fes në vjeqë? Jo, fes në sin! Të tja blogere? Asë një herë, a? Ty ka tja e kukla. Ka po të më në ty. Po, muzika e tina është shumë e njere. Por mu nuk është të në. Nuk është, s'ki faj. Kënë në gënë? Varët. Ishtë Nina Adin, kështë të shpërnesht. Hajde, kur i Death Sprayt? Edin. Kën? Ed Sheeran. Jo, ato e urrej, shumë si jesë të përqaj. Ski faj se qashtë... Shumë dolgë të budo. Së mund me baj. Kën? Po, më varët. Drake është i mirë. Okej. Chris Brown.
Chris Brown deri. Tash edhe pe këta tonë që janë. Se di, është së pëmpi në manë. Ma, ja, kina i këngëtarët preferume? Po, fali, po voli për këta këtë që janë. Së këndush. Kida, nice, Dafina, Tajna, normal. Okej, okay, mirë është. Bolu, bo. Priti na i Rihanna i Bjarë. Mirë është, prita na i se normal. Prita na i se normal. Bjarë se jo, si jam shumë, veç kur vunë, që të në herë. Po, se kështu, bu një farë gruje, ta man grua, bo. Me të farë kom. Beyonce e mos. Mune të me nafshirë Vlerian, kështu që. Jo, që sigurët, sigurët në trasmetime neve është. E kemi... Dojmë shumë. Fotografinë e tretë të kategorisë fotove, edhe kemi një tjetër super, super celebrity, ose super yll, ndërkomtar. Hajde. Hajde, Orhan. Edhe kjo është gjenerat me ty. Mos është. Valla, anës me thonë, mos është, anë nuk është. Momentit që e prekë. Ha? Së është francaz. Ja, a nuk është i Orhanit. Hajde edhe pak. Kushtrem? Freddie Mercury. Oh. Ah, të lova. Wow. Pas pikjera, zëmë për ekipin. Pas pikjera dhe. Mune luta. Flasim për legenda. Spaghetti. E pra. Freddie Mercury, pra. Një prej legendave të lojtë ti. Tash është një tjetër legendë. Është një tjetër legendë i cili vjen, ose cila, s'moj me fungë kështu, se sakë përgjini, vjen në kategorinë e fotografive dhe është i katërt i personte. Vendore, a tja, pra t'ka dalë bre, sobër, se la me... Me nani mu pak. E Jona është. E Jona është, a? Pse po thuj që është e Jona? Bashkë, veç pak, më sukoti me zbulu fotografi. Ti se? Se kuqe. Po, një. Me altën. Dë? Me ari qafa. Po? Me këto lule lule. Me këmish lullum lull. Frizerka. Frizerka. Du me thonë, katër motive i gjithë që është e Jona. E unë po ju thëmë lëshëm që nuk është e Jona është ndërkëmtare. Hajde! Aje, kemi të shkate. E prike! Pahiri! E taj një, që shmoj pahiri zgote dorë me prike, pahiri? Pahiri. Si po ta ma të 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 ju mujtë. Kuj po të me të i meloqe. Hajde. O është mama, mama. O, valaj, Madonna! Kretë, unesë të dukati, buza, jo kjo. Është Madonna, legenda e popit. Nga ka më kopju neve kjo. Lukën e ka kopju në kopju. Po po, prej mi rje prasën. Asi si pirim. Madonna, pra. E tash është koha me po fotografinë e fundit të kategorisë fotografive dhe me përmbyll 5 pikë të fundit me këtë kategori. Madonna, ku për një mesi shqiptaru, do ke këmishën lullëm lullë, dukatin, ka të merë njëmi, një bus të ku që knap. Po ka qëllu Madonna, nuk është vendore. Fotografia e fundit i takon, artist, me të. Jo me e në fund. Dhe më thonë edhe emrin, pas ka me të. Jo, s'ka të bëjmë atë pjesë, veç është meshkull. Oh my gosh. Oh. Pas ka pak flokë, pak kërë. People, come together. A është ndërkomtar, Vlerian? A, nuk me mi u tregu. Prejtë edhe një copë tjetër edhe më besej që një një. Prejtë një që ka mësë. Në basë një kërë honë i ri. Kush? Kresha. Kresha. MC Kresha, pra dhe 5 pikë të punë të kategorisë të punë të atrimë e shumë për ekipin e 5 unë duës të me. Ka që patë me kategorinë e fotove, tash është kategoria e TV Music. Edhe një pytje, Madonna shkoj pikën për neve apo për ata? Për ata. Ata e prekën ata e thanë Madonna. Ose po nuk e thanë? E tha e tha. Zunë isha blogere. Nga Leondra. Se këshmë dëgjumë. Se këshmë Madonna. E tha të une dëgjova. Dëgjusë të dëgjumë. Sigur në thanë një neve. Paqë. Sigur. Sigur. Oshë kategoria e fundit ose kategoria 4 që i takon TV Televizionit, pra, kategoria TV Music. Këtë kategori shkojnë kolonat zanore të filmave, serialeve, emisioneve, no. Lojrave të ndryshme që kanë shpicën me tinguj që okay. Kolonat zanore të më thonë që identifikon me ata. Mënë me qenë vendore, mënë me qenë ndërkomtare, mënë me qenë seriale, filma, emisione, gara, e kështu me rallë.
Jemi, kushtrim? Reshit ai, se mos të gaboj edhe një herë. Atëherë, e dëgjojmë këngën e parë të kësaj kategorie dhe shohim se cila kolon zanora është. Jo. Në shumë moti. Bërgjë të është. Tomi që është moti që kjo muzikë. Ja o dash mu identifiku, moja nuk di qka. Dhe unë e pas kemi shiku. Dhe unë e oksigeni të pati. Edhe nishin vitrina. Së mëjmë ju ndimu. Ajde, ajde, vishka. Ja, ja, nuk mëj. Qëfar formati është? Është emision. Këtu atë. Është emision ditor. A, unë këtu sëmë. Mëngjesi. Vendor. Mëngjesi. Emision ditor, vendor. Ku transmetohet? Po, po, atë ka zhjede orën edhe... Absolutisht po. Pramon të aspikoj shëkan. Mirë, ku? Cilin të vë? Smoj me thonë. Ja, hajde, hajde. Smoj, po, me bu me fulli hupni. Po në madhe, ma... Ndo këtë që është televizionin publik. Ku? A keni nëjë përgjigje definitive? A dëgjona veç edhe një herë? Të regoj televizionë, unë e për shtype. Edhe të regoj se ku. Këtë va. Ekspresja. Ekspresi. Ekspresi. Hej. Hej. Po, po, ekspresi dhe herën. Ekspresi, konkurru. Natë, Madonna, ju Madonna. Hej. E dite. Po pra e dita. Edhe duke breke. Ej, po më vjen shumë more që se dita, Vlorjana. Po që ta dhe? Këna menu që ka kalu ku. More, po më vjen. Gja, të drejten, nuk ka shpiri. Unë të përbëm kur gjo. Vetë po përbëm vjen more. Ma nejse. E po, Express, emisioni ditor i KTV-s që i kushtot kulturës. Kemi kolonën zanore të dytë edhe qëto si ndihmaj. Zëri, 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 zëri. Qënë në televizion. Ashtë emisioni kohës tonë, kushtrimet, ku shomarë me showbiz mundët me ditë. Emision që mujë me tonë leshëm, ku... Mas juve të stena ka bo showbiz. Po dhe doca ka bo. Shtype. Amazing Benieri. Amazing Benieri dhe emisioni i Radio Televizionit Kosovës. 5 pik për kushtrim. Reshitaj. Amazing Benieri. E, ta shikrat, diska tjerë që mërë me ditë jo pra. Mësë ta sekretar. Mësë ishtë nështë qikat. Êshtë Koljuna Zanore e... Panterit. Jo. Është një tjetër kolon zanore. Emisione? O, jo, bre vallahi, nështë emisioni ditës edhe i marrën 5 pik këta. Nuk ka të bëjmë një emisioni ma, dhe të bëjmë një skarion. Êshtë... Nuk është emision, është serial, vendorë. Cili? Cili dhe? Jo. Cili? Cili, hajtë përmenë anja, veç përmenë anja. Jo, nuk e ditëm. Veç përmenë anja. Ku transmitohet, të regoj. O, transmitu? Ku? Në kafene jaj unë. Jo. Jo, ku, ku, në cilin televizion? Nikon këtë vë. Të re, Gjermon të trash, pra. 5 pikë këtë rrash shkujmë për ekipin e shpekjerave për vetë pokin se këta i hotin. Pusho! Dhe kaj? Me... Drekas. Ani me ndu vë shtë të shvaru!
Mira, rregulla, dije Khaled ashtu. Rregull jena. Tash kemi një tjetër kolon zanore edhe është një garë shumë e madhe evropiane. Hajde se jom ka e di, hajde çete muzikën. Mos u gut, pra. Mos u gut, se mundesh mos u gut. Hajde! E, kry, kush? Garë e madhe evropiane, the. Tash... A do me vezullu? Jo, ti apë do me vezullu, se 5 pikët e tua jo nëse i hum. Kush? Ashtë një garë e madhe evropiane. Po kush? Ashtë sport. Eurosong. Ashtë sport. Eurosong, pra dhe ose ndryshe njotën si Eurovision dhe 5 pikët tjera. 5 pikët tjera. 5 pikët tjera për e kipin e. Arhani pra, vezullu e si. Bravo. Vlorena, gjithë njëtë e kolonë zanore e pa Eurovision janë? Gjithë. Gjithë, kolonë zanore është njëtë, dhe që mund të qenë instrumentet që i kanë shtu se i kanë hek disa. Okay. Po kolona zanore si kolona zanore gjithë mone një. E ta shë kemi një... një film. Film e? Film o serial. Willy Coyota. Willy Coyota. Ju pafshim në mëngjes. Willy Coyota është... Pullu që ke 5 pikë për juve, i këzot! A ka shumë po të ka gjarjarës! Më gjatë, pra! Qyshë t'il kë? Êshtë... Tash, shumë emra një, Coyota. E po është të diska të Road Running. Road Running. Coyote, me një emën tjetër diçka, plus Mikmek. Cila do që thua është realisht... Në atë moment, Coyota nuk kujtu. E mas mik. Mikit. Mikit. Nuk kena mo. E kena veç rezultati përfundimtar me pas se cili prej ekipeve është fituesi kësa jave do takohet për sëri me fituesi tjetër. Tjavës në vazhdem e shohim se kush po vjen e kush po përshëndetet. Hajde. Tërën! Ja, po, fantastik. Jo, kam duket aksor, kam drunë. Jo, Arhan, se kam drunë, nuk kërkon. Unë krejt që ka mëjme tonë është ty, i kapë të dy kolekte tu, vazhdo një auron këtyne, unë e përshëndeta e shihëm e këtëra në atë. Jash krenari, që farurime. Munë është mi auru. Atër, ekipi Shmekerave është fitu si kësa jave, dheri sa këtë përshëndetën me zveti, urohën ose nuk urohën, unë i dhe mjuve në atër mirë, mirë beshe dhe mirë se u takovshim për sëri, jave sa ashme në të njëti me dhe në të njëti po. Dheri atër, në atër në mirë. Una señorita bella de la cabeza a los pies, pero lo que más me gusta es cuando habla francés. Baila, baila, mamacita. Baila, baila, mamacita. De ley hasta Francia, baby, qué elegancia. Perfume Chanel Dior, baby, qué fragancia. Está rica, delicious. You look scrumptious. I just wanna be inside.